Surprizë, zgjohet me 200 kokë dele në oborin e shtëpisë. Kush ka shtëpi me oborë mund t'i ndodhë shpesh t'i futen kafshë të huaja, por pak veta mund t'jen zgjuar me 200 kokë dele pa zot në oborë. Erin Russo në Kaliforni në shtetet e bashkuar të Amerikës është zgjuar në mëngjes nga blegërimat dhe kur hapi derën nuk po u beson të syve. Delet pa zot janë sjellë në fakt nga bashkia dhe janë lënë të ende në përzon, me shpresën që të hanë shkuret që kanë shkaktuar zjarre shumë të mëdha në zonën e tyre.